Reshjet e shiut të orëve të fundit kanë krijuar një situatë të rënduar në disa zona të Durrësit, pasi shumë sipërfaqe toke dhe banesa janë përmbytur. Situata më problematike ishte në Ishëm, Manzë dhe Sukth, por edhe në zonën e Borizanës dhe Moriqanit në Krujë. Në këto zona 44 shtëpi janë nën ujë, ndërsa në Ishëm është përmbytur një tjetër banesë. Ndërkohë të gjitha akset kombëtare dhe ato dytësore në qarkun e Durrësit janë të kalueshme, ndërsa uji po tërhiqet. Në terren është ndërhyrë me mjete të rënda nga ekipet e Bordit të Kullimit dhe Ndërmarrjes së Rrugëve për të pastruar kanalet kulluese. Në Vlorë erëra të fuqishme që kanë përfshirë qytetin bregdetar kanë rrëzuar drurët pyjorë në pyllin e Sodës, ndërsa një pemë shumëvjeçare pranë rrugës kryesore ka krijuar rrezik për kalimtarët dhe automjetet. Në pyllin e Sodës disa pisha janë rrëzuar nga era, duke bllokuar segmentin që të çon në fshatin Zvërnec, ndërsa qarkullimi është vështirësuar deri në ndërhyrjen e strukturave bashkiake. Sipas Shërbimit Meteorologjik Ushtarak, në 24 orët e ardhshme priten reshje të herëpashershme me intensitet të ulët deri mesatar, ndërsa në Shkodër, Vlorë dhe Gjirokastër reshjet do të intensifikohen në formë shtrëngatash.